Përshëndetje dhe mirë se erdhët sot në studion e emisionit 7x5. Sot me mua në studio janë dy doktoreshat, mikesha tashmë të emisionit ton, doktoresha Anita Marku dhe doktoresha italiane Mitjana Lupano. Mirë se erdhët sërish. Mirë se ju gjetëm. Do ju pyes për çfarë do flasim sot? Sot do flasim për proteinat. Çfarë janë proteinat, roli proteinave në organizmin e njeriut, edhe se si mundemi që trupi jonë të përballoj sa më mirë ditën duke marrë ato proteinat të cilat janë më të rëndësishme për jetën tonë. Le ta filloj me pyetjen më thelbësore, çfarë janë realisht proteinat? Cosa sono le proteine? Le proteine sono delle sostanze fondamentali per tante funzioni all'interno del nostro organismo. Proteinat janë substanca shumë të rëndësishme për rolin që kanë në organizmin tonë. Per esempio, grazie alle proteine noi costruiamo i nostri muscoli. Në bazë të proteinave ne krijojmë, domethënë rregullojmë muskujt tanë. Kam pak probleme me pjesën e shqipes edhe të italishtes. Oppure dalle proteine ricaviamo i mattoncini per formare i nostri ormoni. Ose prej proteinave ne mbarim, domethënë është si puntullash, marrim tullat që të ndërtojmë hormonet tona, pjesën hormonale. Senza le proteine noi avremmo gravissimi scompensi all'interno dell'organismo. Pa proteinat ne kemi probleme shumë të rënda, domethënë nuk kompensohen gjërat brenda organizmit ton dhe krijohen probleme të rënda. Se pensiamo che dalle proteine appunto si formano i muscoli, privandoci di proteine, anche il muscolo cardiaco viene privato della sua capacità di rinnovarsi, per esempio. Me që kjo ka rëndësi të madhe në pjesën e krijimit të muskujve, edhe muskuli i zemrës, në këtë rast që morë si shembull, ka shumë probleme që të funksionojnë në mënyrë të rregullt. Oppure, in mancanza di proteine, il nostro metabolismo si abbassa gravemente al punto da sviluppare obesità. Ose në mungesë të proteinave, trupi ynë ka shumë probleme për të rritur masën muskolare dhe krijohet obeziteti. O in carenza di proteine possiamo sviluppare stati depressivi. Në mungesë të proteinave mund të krijohet depresioni. Perché è grazie alle proteine che noi ricaviamo gli aminoacidi essenziali, cioè delle sostanze che il nostro corpo non produce, ma di cui abbiamo bisogno per poter stare in salute. Nëpërmjet proteinave, trupi jon mund të marrë edhe substanca të tjera që pa ato janë jetësore për organizmin, nuk mund të jetojmë. Mënyra më e mirë për të marrë proteina, për të furnizuar organizmin me proteina, cila është? Qual è il modo migliore per assumere le proteine? Le proteine sono di due origini, o di origine animale o di origine vegetale. Proteinat janë me dy origjina, njëra është proteina e kafshëve që vjen nga kafshët dhe tjetra është ajo që vjen nga bimët. Non dobbiamo però confondere che all'interno del mondo dell'animale e vegetale la proteina è sempre spesso legata a delle sostanze grasse, per cui per poter mangiare la giusta quantità di proteine non dobbiamo anche rischiare di mangiare sostanze grasse animali che poi ci portano ad ammalarci. Atëherë bashkë me proteinën, shumë herë për shembull prej kafshëve merret proteina shtazore që brenda ka dhe shumë yndyrë. Kjo që është shumë e rëndësishme mënyra se si ne e marrim këtë proteinë që të mos jetë me yndyrë, se në qoftë se me yndyrë balancat. Atëherë patjetër sepse yndyra na krijon probleme, ndërsa proteina pa yndyrë është ajo që është e nevojshme për organizmin. Si mund ta kuptoj një person që ka mungesë proteine? Ka shenja të caktuara për këtë? Ci sono dei modi per capire noi che abbiamo mancanza di proteine nel nostro corpo? Quali sono i segnali? Ci sono o non ci sono? Sì, certo, ci sono segnali che vanno a indicare che siamo carenti di proteine. Po janë segnale që tregon që ne na mungojnë vitaminat. Però per capire appunto quali vitamine e quali proteine ci possono mancare all'interno dell'organismo bisogna fare un test specifico che ci dice esattamente come ribilanciare proteine, vitamine e sali minerali, in particolar modo in questo caso proteine, per poter compensare e tornare in uno stato di salute, perché le proteine sono molteplici.
Atëherë janë sinjale, por ajo që të bën të kuptosh cilat janë që mungojnë ose cilat janë ato që ka nevojë organizmi, duhet të bëhet një test, që është një testi nutri epigenetik, për të kuptuar kush janë ato që të duhen, në çfarë sasie të duhen, edhe për secilin organizëm, domethënë janë të caktuara, nuk është se kanë të gjithë të njëjtat mungesa proteinash për shembull dhe në çfarë sasie i mungojnë. Le të qëndrojmë pak te testi. Çfarë zbulojmë rreth proteinave nëse bëjmë testin? Atëherë në test janë të përshkruara 800 lloj ushqimesh, nga të cilat janë shumë që kanë lidhje me pjesën e proteinave, sepse flasim gjithmonë, flasim për mishin, flasim për peshkun, flasim për djathtin, flasim për qumshtin dhe për shumë produkte të tjera shtazore ose bimore që kanë lidhje me proteinat. Në test janë të ndara të gjitha, domethënë secili lloj mishi, secili lloj peshku, secili lloj qumshti, domethënë janë shumë të detajuara me detaje çfarë do lloj proteine. Domethënë nga kushdo që arrin, si vegetalja, si kafshëve, janë të ndara. Kështu që është nga veza, domethënë janë shumë të përcaktuara dhe të qarta edhe të kollajta pastaj mbrapa për t'u ndjekur. Pasi kemi bërë testin dhe dikush kupton që ka mungesë proteinash në organizëm, si mund ta rregullojmë, si mund ta përmirësojmë situatën? Atëherë, në bazë të atyre që i ka me tepris ose atyre që ka me pakic, i jepet ato lloj proteinash për të cilat ka nevojë, në mënyrën se si ka nevojë. Mund të jetë dikush pastaj që nuk arrin dot sepse ka persona edhe që nuk arrin të asimilojnë proteinën për arsye të ndryshme që mund të kenë të shëndetit, atëherë në ato raste ka edhe produkte që janë apostafat suplement proteinik që mund të zëvendësojnë një pjesë të madhe proteinash. Këto suplement për të cilët ne flasim, që janë tepër të rëndësishëm, kanë në brendësi të tyre, janë produkte që janë të studiuara dhe të aprovuara nga shkenca dhe nga universitetet më famoze të botës, dhe brenda kanë të gjitha elementët proteinik të asaj proteine, të atyre proteinave që i nevojiten organizmit. Dhe edhe arrin të dezintoksikojnë organizmin, sepse janë edhe kuruse për probleme të ndryshme të shëndetit, por edhe që të zëvendësojnë ato proteina që të mungojnë edhe në një kohë të shkurtër. Sepse nëse dikush ka një mungesë proteina shumë të madhe, edhe ndoshta nëpërmjet ushqimit nuk arrit i marrë më shpejt, këto bashkë me mënyrën e të ushqyerit, domethënë në bazë të rezultateve të testit të vet nutri epigenetik që i ka personale, dhe duke bashkëngjitur, domethënë marrë në të njëjtën mënyrë paralelisht edhe këto, arrin shumë më shpejt që t'i asimilojë ato për të cilat ka nevojë. Dikush pastaj që ka gjërat normale, domethënë për pjesën e proteinës, mjafton që të ndjekë rezultatet e testit. Një njeri normal që ka dhe aktivitet fizik gjatë ditës normal, sa duhet jetë përqindja e proteinave që duhet të zëj në një regjim ditor? Quanta è il percentuale di proteine che una persona in giornata, che lavora, che ha una vita abbastanza movimentata, quanto è il percentuale di proteine che deve assumere giornaliero? Un 20-30% rispetto al resto dell'alimentazione. 20 deri në 30% në bazë të mënyrës së domethënë gjatë në total të ushqyerit 20-30%. Por në momentin që kanë probleme, të kontaktojnë me doktoreshat edhe t'ju krijoni trajtimin e duhur për persona që kanë probleme me mungesën e proteinës. Është shumë e rëndësishme, doja të theksoja diçka. Është shumë e rëndësishme që në çfarëdo lloj regjimi ushqimor, në çfarëdo lloj mungesit, afritet për proteinat, për vitaminat, për aminoacidet, për çfarëdo lloj gjëje tjetër, ose për pjesën e mënyrës së të ushqyerit në mënyrë të rregullt, prezenca e një nutricionisti të zotë që duhet ta ndjeki pacientin është shumë e rëndësishme, sepse në çdo gjë, nëse ne bëjmë për shembull për proteinën që po flasim tani, dhe ti nuk ja ke idenë se si mund të rregullosh këtë 20-30% e proteinës ditore, për marrë si shembull me që folëm, atëherë duhet patjetër një nutricionist që të rregullojë mënyrën e ngrënies dhe të ushqyerit që ti marrësh të gjitha gjërat në mënyrën e duhur dhe në sasinë e duhur, sepse mënyra e gabuar mund t'i marrësh, po mënyra e gabuar krijon probleme të rënda, edhe në proteinë. Domethënë nuk duhen asnjëherë kaluar caqet. Për këtë duhen gjithmonë të jenë të ndjekur, sepse çdo gjë që bëhet vetë
arrin pasaj në problemet e rënda dhe eksperienca ne tregon çdo ditë këtë. Doktoresha, si mund të kontaktojnë të gjithë ata që kanë probleme me mungesën e proteinës, por jo vetëm dhe shqetësime të tjera, për sa i përket organizmit dhe shëndetit? Atëherë, ne na gjejnë nëpërmjet faqes tonë të Facebookut dhe Instagramit, është intoleranca ushqimore në ADN. Numri i telefonit është 069 63 75 822. Do të presin gjithmonë një linjë sepse ka transferim thirrjet në qoftë se nuk arrin të përgjigjet numri, janë dhe numra të tjerë tek faqja jonë. Domethënë, janë gjithmonë të ndjekur, kanë të drejtën të marrin të gjithë informacion në çdo lloj momenti dhe nuk janë të detyruar pse marrin informacion që duhet ose jo që të bëjnë testin. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua sot në studio dhe ndatë si gjithmonë këshilla kaq të vlefshme dhe të shëndetshme. Faleminderit juve. Bashkë mirupafshim dhe shihemi herën tjetër.